Ka thënë Ebu Umama radhiyallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë thalathatun la tujawizu salatuhum adhanahum. Do të tre grupet njerëzve namazi i tyre nuk kalon më larg se vesht e tyre. Do të thënë nuk e dëgjon askush, as me lajket as Allahu subhanahu wa taala. Do të thënë dëgjojnë vetëm vet ato, hatta yarji'u derisa të kthehen nga ajo vepër që e bëjnë. El abdul abiq, do të thënë robi i cili ik prej zotërisë së tij, do të thënë ik për dalë në liri, pa i dhënë liri zotëria i vet. Wa imra'atun batat wa zawjuha 'alayha sakhit, edhe një grua e cila ka fjet, do të thënë natën, duke e pas burrin të zëmruar ndaj saj. Wa imamu qaumin wa hum lahu karihun, edhe ai një njeri që ju bëhet imam disa njerëzve të cilët e urrejnë ata. Do thot gruas nuk i lejohet që të bëhet shkak, do të thënë ta zemroj burrin e vet, edhe nuk i lejohet që të jetë e zemruar edhe të largohet prej shtratit burrit vet, ose mos t'i përgjigjet kur ai e thret. Si ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ayyum imra'atin batat hajiratan firash zawjiha, do të thënë secila grua ose ndonjë grua që do thot natën largohet prej shtratit burrit vet, la'anatha al-malaikatu hatta tusbih, do thot atë mallkojnë me lajken deri në mëngjes, ose në transmetim tjetër hatta tarji, ose derisa të kthehet, do të thënë derisa të pajtohet edhe do të kthehet prej asaj që e ka bën. Do thot kjo është vetëm nëse largohet prej shtratit, e si të thuhet për ato gra që për zemrimin më të vogël e marrin çantën edhe shkojnë te familja vet, edhe nuk kthehen me ditë ose me javë, edhe familjet e tyre e përkrahin edhe ja pengojnë burrit hakun që ja ka caktuar Allahu subhanahu wa taala. Do të thënë kjo s'ka dyshim se me lajket e mallkojnë, sepse ajo jo që është largu prej shtratit, po është largu prej shtëpisë burrit vet.